Jeri, ne do të vjojmë në fakt të diskutojmë për sezonin turistik, çfarë po ndodh në qytetet kryesore bregdetare të vendit. Do të zhvendosemi në Vlorë për të kuptuar se cilat janë ato pikat që kanë të rrequr edhe më shumë vëmendjen e turistëve përgjatë këtij sezoni turistik i cili ka nisur tani më, po sigurisht duke patur parasysh edhe temperaturat të tetë larta, sidomos ditën e sotme, cilat janë problematikat e mundshme, ka një fluks të vizitorëve të cilët sot mund të zgjedhin sigurisht bregdetin për ta frekuentuar. Unë lidhem me Armand Xhelilin tani për të kuptuar çfarë po ndodh në Vlorë. Mandi, përshëndetje. Përshëndetje, në fakt siç e kam përmendur edhe më herët, Vlora vijon që çdo ditë dhe më shumë të presi një numër më të lartë turistësh krahasuar me javët e para të qershorit. Normalisht ne jemi në fundjavë dhe un kam intervistuar thuajse në zonat në të cilën nisen anije turistike pranë portit të Vlorës, ka patur një dyndje turistësh, sidomos ata të cilët kanë ardhur për herë të parë. Janë një numër i lartë turistësh të cilët kanë zgjedhur pikërisht që t'i kalojnë sezonin e verës apo pushimet e tyre në periudhën e qershorit, pasi siç dihet koriku dhe gushti shënon dhe numri më të lartë edhe është edhe një dyndje madhe në qytetin e Vlorës. Ajo që ka i tërheq më së shumti, nisur edhe nga lajmet në të cilën kanë dalë apo edhe nga ajo që ka është përfolur për Sazanin, i cila do të bëhet një investim strategjik, një numër i lartë turistësh ka shfaq interes që ta shikojnë ndoshta që tani përpara se të investohet apo edhe atë që ka është përfolur që do të bëhet një investim, zgjedhin që të shikojnë pikërisht Sazanin se ku është ky vend në cilën do të investohet dhe më pas është Karaburuni. Gujda të cilat edhe më herët kanë qenë më të frekuentuarat edhe më të pikasurat, pra pikërisht plazhet e Karaburunit, që për hir të së vërtetës janë plazhe, pjesa më e madhe e tyre kanë qenë dikur të vigja, por së fundmi janë bërë të frekuentueshme, ndërkohë që edhe në Sazan. Guidat përdorin pikërisht, qëndrojnë diku te një orë në Sazan për të parë gjiret edhe historinë e Sazanit normalisht dhe më pas shkojnë për të parë vendet e Karaburunit, shpellën e Xhelis, Starushës e të tjerë. Ndërkohë që un kam intervistuar edhe operator turistik në të cilën shprehen se është pikërisht sezoni në të cilën fillojnë edhe tani edhe janë bërë disi optimist për shkak të numrit të turistëve. Java e parë e qershorit ose 10 ditë që parë qershorit i bëri disi skeptik duke krahasuar edhe me vitin e kaluar për shkak të numrit të ulët të turistëve, megjithatë temperaturat e larta, sidomos ditën e djeshme edhe sot në cilën shënojnë dhe rekord në qytetin e Vlorës, kanë bërë që thuajse plazhet të jenë të tembushur, jo vetëm me pushues të huaj, por edhe pushues të cilët kanë ardhur në qytetet e tjera të cilët zgjedhin pikërisht qytetin e Vlorës për të kaluar këtë fundjavë. Ende nuk jemi në prenotime, pra për pushime afatgjata. Jemi në dy ditore, tre ditore që janë pikërisht pushimet në cilën zgjedhin sidomos pushuesit e ardhur nga qytetet e Tirana, pushuesit e ardhur nga Kosova apo edhe ata pra pushuesit shqiptarë në të cilët qëndrojnë për fundjavë. Kurse të huajt qëndrojnë diku te 5 ditë deri në një javë, normalisht piku shënohet që të jetë moj korrik edhe moj gusht. Dikur ose vitet e kaluara sezoni turistik ka qenë deri thjesht në 15 shtator, ndërkohë që këtë vit operatorët turistik kanë premtuar që deri në tetor do të mbajnë gjallë turizmin në Vlorë. Mirë.